Nastradini avokat. Ish kanë shku njoni n'gurbet, e ka kthehet, flen n'han. Nesra kur çohet sabah, i lyp 10 kokrra voe. Hanxhia ja bjen 10 kokrra voe, t'zinë. Pak ma vonë del shkon gurbetlia pa ja la hanxhisë as paret e hanit e as t'vogël. Mas 5 vjete e qet apet puna në atë han me fjetë. Flen atë natë e nesra ja lon paret e hanit edhe i thet. Para 5 vjete kam flet një natë dhe i kam hangër 10 kokrra voe e s'i kam la paret. Qe po t'i laj sot? Nuk t'i marr paret, tha hanxhia, se ka kalue pazari i vove. Dhe një gja tjetër është. E bojna hesap, se 10 voe kishin bo 10 zaj. E qe 5 vjet, ata 10 zaj ishin shtue mot për mot e ishin bo sa bojnë i penkije. Jo bohet jo s'bohet shkun te kadia. Kadia ja pre pazarin nalt sa për një penkije. Kur dul n'derë gurbetlia u zatet me Nastradinin edhe e kallxoi hallin se si ja kish pre pazarin nalt kadia sa për një penkije. Mos i flej kësaj pune, tha Nastradini. Po lyp me dal edhe i herë në gjyq e thërre mue si avokat. Shkoi gurbetlia i tha kadis se s'i flen gjyqit, po apet lyp edhe gjyq tjetër. I kallxon edhe që e ka zgjedh Nastradinin avokat. Nesra u hap gjyqi, erdh kadia, hanxhia e gurbetlia. Po Nastradini u vonua. Prit e prit, dikur ja mrrini. Kadia e pyti pse ish vonu. U bo jeta, i tha Nastradini. I pata non përmen tu livrue e kesh tu jau zi farën e grunit. Qysh bin gruni zim, i tha kadia tu i ba hajgare me ta. Masi mujnë me qelë vohet e zine e mu shtue, edhe gruni zim s'ka qare pa bi.